Një vajzë komplet njudo, duket në video ku Beart i reklamon muskujt për para pasqyrës. Beart Rexhepi është kthyer sërish në qendër të vëmendjes, kësaj radhe pas një video që po qarkullon në rrjetet sociale, gjërsa ish konkurenti reklamonte muskujt para pasqyrës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kamera kap një vajzë para komplet nudo. Nuk dihet nëse Bearti i kish ikur ky detaj apo e ka publikuar qëllimisht. Djaloshi nga Prishtina kohëve të fundit është përfolur për raportin me Enca Haxhiun në videoklipin e së cilës ishte protagonist. Ndërkohë pjesë e medias roz, Bearti u bë brenda programit pasi doli dhe zbuloi lidhjen me Tean e pastaj ndarjen shumë të bujshme. Thank you.